Albinin fillim kur zot kryeministër ka pas menduar se ka me zbulu rrotën, e cila është e zbuluar, domethënë në rrotë ndryshe, pra pa dialog, tirada të gata, fjalime të kota, monotonin kuvendin e Kosovës, ofendim të opozitës, ofendim kundërshtarëve politik, edhe deri ku erdhi puna tash këtu ku erdhi. Tash prap ato që ka pas pikën e 8, nëse zgaboj 7-ën atë 8-ën. 7-ën e ka pas fjalimin natën kur ka fituar. Natën kur ka fituar që i qitin janë 26 prioritete të tjera, ata dialogu se kim urgjent. E tash që ka pas thon Vučići Isa Mustafa sa ti vjen ka u bell Allala në Bruksel, Albin Kurtin pethir Escobari më shku në Bruksel me një emën simptomatik. Dhe më thonë, kam shku atje, mu taku në mënyrë urgjente, jo për me diskutu për raportet tona me Serbinë, për me diskutu për çështjet tona të brendshme, për veriun e vendit. Pra, është ndërkombëtarizim i problemit veriut. Nuk është kjo më ai dialogu normal, pra një dialog i cili ka fillu dorën zemër pa shumë suksese, po që jeta është e tillë, pra zgjat, pak para, pak prapa, zhvilluash, e bën e hap mbrapa. Tash ky e radikalizoi. Ndoshta ja del mirë, po mu në momentin që të vjen njeriu kryesor i diplomacisë amerikane në Bruksel për këtë temë, nuk është ka vjen ai me marron, ajo ka vjen me zgjidh problemin. Në fakt qendrimi i tyre është i qartë, pra që hiçni këtu, hiçni këtu. Tash ta shohim mirë, heqën barrikadat, heqën njësia speciale e Kosovës prej atjet, çka bëhet me veturat, me targat e veturave. Njerëz që kanë punuar këtë proces thonë që nuk është kështu siç po thot qeveria e Kosovës. Nuk është që ka skadu, nuk na kanë pranuar, ka skadu për çështjen e targave KS, kurse për ato çelizë ka qenë. Albin Kurti nuk ka ul para Escobarit, sikur para mbështetësve ti në gabimisht në mbledhjet e partisë. Pra zoti Escobar dhe zoti Lajçak ose Borrell që janë aty, ata e kanë pak më të qartë pasqyrën e raporteve tona me Serbinë. Kështu që hera parë prej se zgjidhet kryeministër zoti Albin Kurti që do të përballet me të vërtetë me një dialog. Deri tash e ka pas zotin Lajça, kanë shku, njëri ka pikë kafe, tjetri ka pikë Coca-Cola, po s'kan pas diçka në dorë. Tash në një anë nën iki civil të serb që janë barrikaduar atje. Në anën tjetër e ki njësinë speciale të Kosovës që është atje. Çdo përpjekje që me forca policore mi tërhet zvar ata që janë civil nominalisht, po në mesin e ty në ka njërë se vetëm robat i kanë civile, është fiasko për Republikën e Kosovës. Pra unë nuk besoj që ka ministri i punëve të brendshme të Kosovës që ka mi thonë policis shkoni hisni që atën tërhesh një zvar për jetjet. Albini ka identifiku një 3-4, mirë po, në shtetet demokratike krimi dhe personat e infiltruar në krim luftojnë individualisht jo në grup. Pra, nëse mund është më shku me gjetë atë rusin, atë malazezin edhe një atë që ka një serb tjetër, shkojnë turm atje. Po këta djemë tonë që i kena qua atje, unë e menoj pa nevoj, unë e menoj që sukura mush haradina që e boni reciprocitetin 100% blokatë serbë, pa që njësi speciali ka bëha cenë, për këtë që ka ndalu më hi. E pëse o dash tash kë me marë këtë njësi në me qua atje, tash në tje shpjegën zyrtarve ndërkomtarë, dhe më thonë nivellit matë nalt prej që ka fillu dialogu me zotin Albin Kurti dhe Besnik Bistimin. Prof?